Angelo, sa problematike duhet jetë situata, sa i, i letë themi uh, problematik duhet jetë kësulm, që ka bërë dhe policinë e shtetit të reagojt e të dalë me një deklarat publike? Atërë, kjo sulm uh, është problematik normalisht sepse uh, në që se merit kjo kodigja shifror, gjithë do person mund të ketë akses në Whatsappen e një personi tjetër, por që nuk është aq problem i madh në fakt se sa e bëjnë sepse në momentin që dikush arrin që të futet në WhatsApp-in tënd, pra nuk do i dalin ato chatet kaluar, si kaluar e kaluara ose bisedat e kaluara që i keni me persona, por do i dalin vetëm grupet vet. Pra, këta persona që do arrin të kenë akses në llogarinë tuaj në WhatsApp momentalisht, sepse në momentin që dikush arrin të futet në WhatsApp-in të tuaj, ju vë do ju vinë një njoftim në telefon dhe do të thotë që dikush tjetër është pra ka aksesuar llogarinë tuaj mm -hmm. dhe ju mund të riverifikoni veten dhe ta rimerni pas pra kontrollin më njëherë në pun sekondash. Pra një person që do arrit të futet në WhatsApp nuk do ketë asgjë tjetër domethënë aty brenda përveç grupeve të cilat ju bëni pjesë. Megjithatë pra Angelo, më fal të ndërhyj për... pak, lutem se po flasim për njerëz të një moshe caktuar që nuk i kuptojnë gjitha ato rreziqet që vijnë nga online. Për flasim për njerëz që i përgjigjen atyre emailëve nga afrikanët me me mbiemrin e njëjtë, kështu që kemi pak kështu, nuk është dha që leca duket ndoshta. Po, nuk është aq leca duket, por ideja është që Domethënë siç po thoja që nuk është problematik shumë e madhe, pra nuk do kenë akses në shumë gjëra, mm. që ose dikur që ta, pra ta marri WhatsApp-in tuaj me antë kodit gjatë shifror. Pra dhe në që nuk keni aktivizuar ato opcionet shtesë për sigurin dhe për privacin dhe më thë në WhatsApp, maksimumi që do marri këj person, që do aksesoj logarin tuaj, do jetë vetëm që të shoj grupet në cilat ju bëni pjesë, dhe antarët ose numrat e telefonit të pjestarve që bëni pjesë në këto grupe.